And there were Nicola, e dashur ambasador Kim, e dashur koleg ministra, deputet, tëftuar, zonja dhe zotrin, çdo 100 vjetor tëfton në një pauzë refleksionesh. Është një shekull histori ku parakalojnë disa breza, ngjarje të mëdha dhe momente kthese historike. 100 vjetori marrëdhënieve diplomatike mes Shqipërisë dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës është mbi të gjitha një moment për të kujtuar se diplomacia shtetërore ndërmjet vendeve tona qëndron mbi një shtrat shpirtëror, mbi themelin që së pari ndërtuan njerëzit e thjeshtë. Ishin kurbetlinjtë e parë, ata që zbuluan Amerikën për Shqipërinë, që ndërtuan aty një jetë të re, mes mundësish të cilat ai vend, Shtetet Bashkuara të Amerikës, ditën t'i ofrojnë atëherë dhe i ofrojnë edhe sot falë forcës së ideve dhe fuqisë së shembujve të suksesit. Ishin ato ura njerëzore që e mbajtën të gjallë, ndjenjën e miqësisë, admirimit dhe dashurisë për Amerikën, edhe kur politika totalitare vendosi perden e rënd për ta izoluar Shqipërinë nga perëndimi. Në këtë 100 vjetor, çdo shqiptar është mirënjohës dhe krenar për progresin që Shqipëria ka bërë falë mbështetjes së Shtetit Bashkuar të Amerikës. Që nga garantimi i ekzistencës, integritetit territorial si shtet, e deri në antarësimin e saj në NATO, avancimin në proceset integruese në vlerat euroatlantike, e padyshim në rolin vendimtar për pavarësimin e Kosovës. Ne nuk mund të harrojmë kur, e duhet jemi gjithmonë mirënjohës për mbështetjen e pakushzuar që kombi amerikan i ka dhënë ndërvitës Shqipërisë. Vitin që shkoi festuam 30 vjetorin e rivendosjes së marrëdhënieve diplomatike, por ky 100 vjetor është një gurt tjetër kilometrik, shumë i rëndësishëm për dy palët. Në mënyrë të veçantë në një kohë kur themelet e sigurisë dhe të paqes në botë janë vënë në provë të vështirë për shkak të agresionit të egër e të pajustifikuar të Rusisë ndaj popullit pafajshëm të Ukrainës. Askush nuk e kishte menduar se bota do të përballej me një akt të tillë në vitin 2022. Fakti që kjo luftë po ndodh, krimet kundër civilëve të pambrojtur, genocidi dhe dhuna që fëmijët, gratë dhe burrat e Ukrainës po provojnë mbi shpatullat e tyre, janë një mësim tronditës për të gjithë ne. Në kohën kur qytetërimi botëror duhet të krenojë me standardet më të mira të paqes, sigurisë dhe demokracisë, skenat që na rikujtojnë mizoritë e luftrave botërore të një shekulli më parë janë një këmban alarmi për të gjithë ne. E keqja ende nuk është mundur. Ajo shfaqet dhe godet në momentin kur askush nuk e pret. Mjafton që logjika të humbas tek një grusht njerëzish që bota të përjetojë frikë dhe ankth. Pikërisht për këtë duhet të qëndrojmë të bashkuar më shumë se kur. Është e vetmja mënyrë për të mbrojtur vlerat më të mira të njerëzimit e për të siguruar paqe, prosperitet dhe dinjitet për qytetarët tanë. Në këtë 100 vjetor të vendosjes së marrëdhënieve tona diplomatike, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Shqipëria janë më afër se kur. Padyshim që ndihemi shumë krenar që përfaqësohemi me dinjitet në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara si bashkë penëmbajtës me Shtetet Bashkuara të Amerikës, me vendin që për asnjë çast nuk heshti së mbrojtur interesin tonë kombëtar edhe në ditët më të errëta të historisë së shqiptarëve. Ndihemi krenar dhe mirënjohës për vlerësimin që Shqipëria merr si një promovuese palodhur e paqes dhe stabilitetit në rajonin e Ballkanit Perëndimor, për herë të brisht nga influencave që tentojnë të përdorin etnin, fen, si element përçarës dhe destabilizus. Ne jemi të qartë dhe të hapur në qëndrimet tona dhe diplomacinë që promovojmë në rajon. Ballkani Perëndimor ka vetëm një destinacion, vlerat euroatlantike. E natyrisht në këtë rrugë inkurajues të palodhur kanë qenë dhe mbeten Shtetet Bashkuara të Amerikës. Nuk ka asnjë dyshim se ne do të punojmë së bashku me partnerin ton strategjik që dekada e re të jetë dekada e konsolidimit të demokracisë, sundimit të ligjit dhe mirëqenies së të gjithë shqiptarëve. Jam i sigur se në fjalët tona në këtë event të shkurtër, nuk do të mund të përmblidhet mirënjohja e çdo shqiptari ndaj kombit amerikan. Padyshim momenti kulmor më i freskët i kontributit historik e të paharrueshëm është pavarësimi i Kosovës. Pa ndihmën dhe mbështetjen tuaj, populli i Kosovës do të kishte përjetuar gjatë të njëjtat mizori që sot aq padrejtisht po vuan populli i Ukrainës. Me lejoni pra t'ju falenderoj zonja ambasadore, si përfaqësuese presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës për ndihmën, mbështetjen
besimin e palëkundur që keni treguar ndaj Shqipërisë si vend mik dhe aleat. Ne jemi një popull mirënjohës dhe i besës, siç e thatë edhe ju. Ndaj ju garantoj se në çdo kohë, në çdo vendim që merret për të garantuar jetën, lirinë dhe mirëqenien e qytetarëve tan, ne do të jemi gati të përmbushim detyrimet tona që na takojnë si vend antar në NATO. Siç kemi bërë e vijojmë të bëjmë në misionet, operacionet dhe angazhimet tona dinamike në Irak, Afganistan, Detin e Gjep, Bosnjë, Kosovë, Letoni, Sudan i Jugut e tjera. Të nderuar pjesëmarrës, Shqipëria është një aleat i vogël në numër dhe madhësi, por me një mundësi të jashtëzakonshme strategjike për të ndikuar pozitivisht zhvillimet në rajonin tonë të Brisht. Para nesh shtrihet një epokë e re, sfiduese dhe dinamike me të panjohurat e saj. Ne mund ta përballojmë atë vetëm në një mënyrë, duke qenë të bashkuar. Sot e qindra vjet